Na nuk nominojmë, sa, se na të preferonë njëna. Ty jo, ason ty. Yes, s'pa lidhje. Unë jam për vetë bizarin. S'puna me nominua ta. Të që komi qënë gjëtë re, këta komi nominua. Erët është, erët. Ja, unë është vetë nominu. Ja, më këta, unë kam nominu, sa. Po. Këta të parë nominu, sa. Këmi a futë ku në gjenë truk. Ja, qëto është. Këtë fjerë. Vizari që, unë vizari s'puna me nominu. Se vizari i preferu unë është, apa? S'ko lidhe, brata. Ja, hej, s'ka, sa. S'mune të... Ne a tre s'mune më nëminu, sa. A, oke. Jo, s'mune për ime. A, shtë kështë nuk jeni në listën time? Jo, jo, nuk jeni. O, të fjena, si jena, mos nuk jeni. Nuk e di. Jo, moj, kësa. A për një me au qëto, a? Oj, ledje, ledje. E, ode që... A për një me au qëto, a për një me au qëto, a për një Po, male. Qi, a hoj pari? Nuk e punon ajo. Edon,